لولوش نوسا نبال لولوش ما تبالي كبرى زغرين من رينا من يانا من تيدا داني شوك ناي شي مير بروبلم نوسا وتا مخوا شكتو ويت بارتين تا شكتو ويت بارتين ديموغرافيك ما تنو غير شكتو ني انا يا بو افيرمون بدا افيرمون ماي ميرك نومر تليفون تي عندي انا 2020 دا في دراما و بيدر دا في دا بينتر بيدر Po pse ja bëna hem shumë maj maj mend aty pse të shkruaj. Pse mendon kështu? Pse mendon kështu dhe kaq me bindje? Pse mendon kështu dhe me kaq bindje? Po për të thënë bindje se çka një emër ti, nuk e merresh se çka një me këto kukuj do shkon, me kush do me kë do konkuroj, mos e bëni. Mirë. A jeni sigurt luaj Barcelona, luaj me ekip nga këto tonë ato. Çfarë? A është e kohë për ti? A është diçka e kohë, nuk A dhe bolli kam bolli polli më bolli të ne. 30 vjet e dërmu në qyshën. Qyshën nga 90 dhe e për pjetë e ka dërmu këtë polli. Okej. Se zhut, oj nuk zhut, unë nuk përsem dhe ashtu. Unë dhe më kam i pare kam qene, ja e tjetë dhe ashtu. Nuk kam fujtimë të dhe, me dhe se nuk kam fujtimë të. Nuk është punë, e duhëm në të ashtu, pa me këtë dhe ishë më bërë. Më zhut i me këtë dhe Ju thoni PS-ja nga njëra anë dhe PDL-së i etjer nga njëra anë është njësoj si Barcelona me një ekip shqiptar, e? Po, bra, është i si këtë luash me në bitë nëse e basanit. Por da, po, është. A që kohë për të janë, tani, ashtu. A e pjesë i thamë, kur di u bështesa, do e majë prapë presidenta atë që ishë unë, i dhe metë. Po? Por da, me majtë një një tjetën, me majtë hajdutët një një tjetën. Po, ka tani, a i vëtëm rëmë ka heqë, 30% të asaj të zjedhe i ka heqë, i hoqë, kërrupe i këputi, kalunga pësëja.